shkatruarit plus 70 vjeç dhe gjithashtu edhe forcat efektive, ka përfunduar vaksinimi i arsimtarve edhe në sistemin publik dhe në ato jo publik, gjithashtu edhe dozat e dyta për mjekët, infermierët, pra kemi përfunduar si proces. Në tërsi, në gjithë Shqipëri, jemi në një nivel për 192.000 vaksinimesh deri dje, sot do të arrim në 200.000 vaksinime dhe kështu do të vijojmë të kemi pra një intensitet të lartë të vaksinimit. Është një proces që nuk do të ndalet. Jemi duke ecur me ritme shumë të larta. Në radh par fal një organizimi realisht shumë efikas dhe patjetër edhe koordinimit shumë të mirë që bëhet që nga Ministria e Shëndetësisë nën mbikëqyrjen e ministres deri tek qendra më e largët shëndetësore, po ashtu edhe aplikimet online për vaksinim në portalin i Albania po funksionojnë më së miri. Përfitoj nga rasti që ju bëj thirrje qytetarëve që ti referohen portalit i Albania për çfarëdo rasti kur ka nevojë të drejtohen aty për të regjistruar vaksinimin dhe mendojnë se nuk po i njofton mjeku i familjes, ndërkohë që sigurisht mjekët e familjes njoftimet i bëjnë në bazë të planit vaksinimit dhe askush, absolutisht askush nuk do të mbetet pa u vaksinuar. Këtë javë vinë sasira të tjera të konsiderueshme vaksinash, javë mundësi të vazhdojmë të vaksinojmë masivisht dhe po ashtu duke garantuar që sapo vjen afati i dozës dytë, vaksinat janë në dispozicion. Besoj që po këtë javë do të kemi edhe një lajm tjetër për një tjetër dozë, për një tjetër dozë të konsiderueshme vaksinash të tjera. Keni ndonjë pyetje? Çfarë komenti keni lidhur me turbimin asit të bashës të trejo të opozitës shqiptare duke mos respektuar masat anti-Covid? Keni bërë dhe i postim në të rritin social Facebook? Tani unë kam përsëritur këtë çdo ditë. Për fat keq ka njerëz të cilëve ju duket kjo si politik apo ka edhe më keq akoma që mendojnë se është shprehje xhelozie për turma. Faktikisht nuk ka diskutim që çdo parti politike dhe aq më pak, aq më shumë një parti si e jona mund të mbledh njerëz masivisht, por kjo është papërgjegjshmëri në kushtet kur vaksinimi vërtet është një armë fatale kundër armikut padukshëm, por nëse nuk shoqërohet me distancimin dhe nëse paralelisht ne nuk bëjmë të dyja bashkë, vaksinim dhe distancim, sigurisht që vështirësojmë punën tonë, aq më tepër pastaj që janë aty përpara syve tanë shembujt e vendeve të tjera kur për marshime të tilla elektorale janë humbur jetë njerëzish dhe janë plagosur shumë marshus. Nuk është kjo që duhet të ndodhë dhe nuk është kështu që duhet të sillet leadershipi politik i cilësdo forcë politike që pretendon të ketë një zë dhe të ketë një vend në kryezën e vendimarrjes vendit. Kjo është thjesht pavëgjeshmëri. Shëndet, mirë pafshim tani. Shëndet, mirë pafshim tani.